mi-e 70, edhe ne bënim rrugën nga Ulqini në Shestan, në pranverë me bakti, sepse zhvendoseshim në pranverë, për në mal, në zonën malore, dhe në dimër, në vjeshtë, ktheheshim me bakti në Ulqin. Në këtë rrugë, mua nëna ime më mbante për dore, kështu, tek po i afroheshim Tivarit, baktitit ishin, kishin rrugën e vetë, me mushka e me lope, me qeta ishte. Dhe unë pash një 10-15 njerës të nëzirë, mbështetur të një mur të spitali i sotën me Tivarit. Atëherë unë më të verova nga pamja e tyre, qishin gjysë më lakuric, dhe i ka nënës nga dora. Nëna vrapoj mas me, më kapë për dore dhe më tha, më të trem birë, janë Kosovarët. Për herë të parë unë dhe gjoha fjallën Kosovarë. Kjo ishte masakra që këshim. Kjo ishte masakra e Tivarit. Po. Që ti e kështë parë fëmi. Dhe për herë të parë gjove emrin në atyre njërës dhe që i deshe pasaj gjithë jetën. Si vërështë. Po më pas, çfarë mësove për atë që pe me sytë tu, po s'dihet ta shpjegoje? Ulo? Më pas, çfarë mësove për atë që pe me sytë tu, po s'dihet ta shpjegoje? Kush e bëri masakrën në Tivar? Jo, në moshën 19 vjeç mua po thuaj rastësisht më doli bursa për mësuesi. Edhe më quan në Nikshiq. Nikshiq? Në shkollën normale të Nikshiqit. Kam shkruar për te, unë kam përshqipjet më të mira për një pjesë profesoratit të saj shkolle. Ishin vërtet njerës të qytetëruar, ishin profesorë shumë të mirë. Por 2-3 nga ata profesorë ishin shovinistë. Ky ishte gjendja jonë atje. Ne ishim nja 30 shqiptarë që po mësonim të beheshim mësues të gjuhës slave për nëzënësi shqiptarë. Gradualisht erëm duke e kuptuar këtë situatë dhe unë nuk desha të bëhem mësues i shqiptarëve që ti mësoj ata të flasin slavisht. Edhe një kontribut kishte dhënë një mësues që më kishte dhënë mua mësim dikur në Shestan, ai ishte shqiptar, edhe na jepte mësim slavisht. Edhe kur dilnim në pushim gjatë, e vraponim rreth shkollës, ky mësues, nuk po ja them emrin, merrte një thupër, edhe rrinte të cepi shkollës dhe ku na dëgjonte të flisnim shqip, ai na binte me thupër dhe më fol nashke, nashke i quaj ajo. Fol nashke, mos fol ashtu. Kjo përshtypje unë e kisha mbajtur me vete që fëmi, edhe kur mendoja që do të bëhem edhe unë një mësues si ai, vendosa të largohem edhe të shkojnë në Prishtinë. Për fat të mirë ekzistonte shkolla normale shqipe në Prishtinë dhe kërkuam shpërngulje nga normalja e Nikshiqit. Do të thënë e vërteta që aty ishte një sekretar nga koha e luftës, sekretar shkolle, i cili na përcolli me urimet më të mira. Në dha fletën e shpërnguljes, edhe tha, ju kini të drejtë që shkoni në Prishtinë. Kurse do të tjerë që donin të iknin nga që ishte kriteri shumë i ashpër aty në shkollë normale të Nikshiqit, e donin të shkoni në Bosnjë, këta thoshte ai sekretari, këta kanë haram. Këta që janë malazeze, po do të ikin nga malizi. Kjo ishte dalimi. Shkohen. Ata që ikin nga ata që janë vendas dhe ikin nga vendi vetë kanë aram. Po. Dorsta ti që ikën në vendin tënd ti bekuar qofsh. Po. Atëre unë me këtë ashtu të rrethon, shkova në Prishtinë. Për fat atje takova një malësor që ishte edukator në shkollë normale të Prishtinë, një paluca i quhej. Ai ishte me një fëmijë e familje atje. Më sistemoj në normalin, më sistemoj edhe në konvikt, edhe unë fillova shkollën Shqip. Kam një ngjarje të veçantë nga ora e parë e mësimit Shqip në Prishtinë.
me që unë isha më i madhë se të tjerët në mosh, unë kisha zënë vend në fund klasës, nuk mund të zëja vend parë, se ata gjithë ishin më të vegjël se unë.